Takim zemaljskim ministrin e Maqedonisë, zotin Bojar Osmani, i cili është po ashtu koordinator nga pole Maqedone për të organizuar mbledhjen e përbashkët të dy qeverive. Në vazhdim e traditës mirë, sikur se kemi pas mbledhjen me Shqipëri, jemi duke punu intenzivisht që ta kemi një mbledhje sa më shpejt me qeverinë e Republikës së Maqedonisë. Koha dhe vendi i mbledhjes i takon kryeministit Haradinaj, ta cakton me homologun e tij Zaev. Por ne kemi identifikuar edhe në bazë të propozimeve të juja, sepse nuk janë shumë të shumta, për ismet më shumë propozime, që janë dikon rreth 30 tema të cilat do duhet të trajtojmë. Ka edhe marrëveshje të karakterit bilateral të fushave të ndryshme, prej sigurisë e politikës të jashtme e deri tek ekonomia, tregtia, arsimi, kultura, por ka edhe tema dhe çështje të cilat mund të adresohen dhe mund të zgjidhen pa pas një bazë bilaterale ligjore, pa pas një marrëveshje bilaterale në mes të Kosovës dhe Maqedonisë. Ne ka tri çështje kryeministe që janë shumë të rëndësishme të përmendën në këtë mbledhje të qeverisë. Së pari, ka një vullnet dhe duket që mund të merë drejtim të qarë gjatë muajve të ardhshme, që autostrada Prishtinë Hante Elezit, e cila duhet të përfundon gjatë këti vitit apo gjatë muajve të arshëm, të vazhdohet nga Blaca deri në Shkup, vetë se janë duke bërë një studim të fizibilitetit dhe insistimi jonë ka qenë që Pala Maqedone ta kryen pjesën e punës në territorin e saj. Kjo do t'i jep të kuptim edhe autostradës tonë, po dhe Kosovës se do t'a shëndron të një loj habi rajonal. Së dyti, pika kufitare Stančić Belanovc, e cila është vazhdu prej vitit në vit, nga viti 2013, besoj që mrena 10 ditë që do të fillojnë punimet në këtë pikë kufitare, e cila jo vetëm që do të ndihmoj levizin e lirë të njerëzve, po dhe të madhrave, me që një pjesë e madhe transportit rajonal dhe ndërkombëtar do të kalon përmes kësaj pike dhe do të mbulohet një hapësirë më të shkurt rrugtimi drejt Bullgarisë dhe Ballkanit Qendror. Dhe së treti, di është kërkuar nga Pala Maqedone pas miratimit të ligjit të gjuhës shqipe në kuvendin e Maqedonisë, që Maqedonia të merë mësim nga Kosova për përdorimin e sistemit dygjësor, do t'a dërgojnë një ekip i cili me mbështetje tuaj dhe me kolegë në qeveri do të shemë mundësinë e mësimin nga praktika mirë e Kosovës e përdorimit të gjuhës të dy gjuhëve në nivel qendror.